Superliga është në nivelin më të lartë, ndonjëherë skuadrat që pretendojnë titullin kampion janë ofruar shumë mes vetes sa u përket pikëve, duke garantuar kështu një dramë deri në fund të këtij stinori. Në anën tjetër, për ndeshjet miqësore, Kosova dhe Shqipëria kanë publikuar listat, ndërsa ka shumë befasi dhe lëvizje sensacionale në këtë aspekt. E sonte në studion e Sport Show, do ta kemi mysafirë boksierën Donjeta Sadiku, e cila arriti normën olimpike duke u kualifikuar në Olimpiadën e Parisit që zhvilluat këtë verë. Për pjesën e futbolit, në studio kemi të ftuar Arben Zeqirin, analist i futbolit. Ben, mirë se erdhe. Sonde me neve është Ardian Lumnica, analist i futbolit për ashtu. Ardian, mirë se erdhe. Qëndrim Ismaili, futbolisti Gjilanit, njërë nga shënuesit e derbet. Mirë se erdhe, urime për golin. Ande, shumë mirë se gjë. Me neve është Petrit Hadri, ekspert referimit. Petrit, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit. E fillojmë me rezultatet e javës që lam pas, do të shohim se kush kë e mposhti dhe kush me kë mbeti barazim, vetëm pas pak të kemi në ekran, rezultatet e Gjiros 26. Lija Malisheva 0-3, Balkani Lapi 0-0, Drita Gjilani 2-2, Dukagjini Feronike le 74 1-0 dhe Fushkosova Prishtina 0-0. Pa më përkohë shumë edhe tabelën, pas 26 javësh, kështu duket tabela e Superligës së Kosovës në futboll. Ballkani 52 pik, vazhdon të jetë lideri i Superligës, Llapi në pozitën e dytë me 51 pik, një pik më pak se Llapi ka Drita në pozitën e tretë, Malisheva e pason me 47 pik, 38 pik në pozitën e pestë është Prishtina, të cilën e pason Dukagjini me 34 pik, 26 pik kanë Gjilani dhe Feronikeli 74, ndërsa në fund tabelës është Fushkosova me 20 pik dhe Liria me 10 sosh. Do të filloj me derbin që është zhvilluar në Gjilan, mes së Dritës dhe Gjilanit, 2-2 mbyll ndeshja, do marrim nga një mendim nga analistët, të filloj me Benin që ka qenë në bashkëkomentim me kolegon Andin Lokaj. Beni, duket që pas një kohë gjatë ndoshta, ishte kështu tama me kuptimin e fjales derbi? E vërtet, prej kohë s'ka pas derbi. Kishte atmosferë tifozve në tribuna, ata intelektual që ishin edhe një pjesë e vogël e skiftera. Kartona, zjarë në fush, duele, gjithë shka që e karakterizon derbin, loje hapur, golja plot, dhe kjo është mrekullia e derbit që ja ka dhonë edhe imazhin që e kosët. Unë e kom shiu në maksimum, atmosferën, edhe luftën që kam shfaqë futbolistët në fush, është lujt pa kalkulime, edhe definitivisht vetëm me këso qasje dhe këso ndeshish kemi pa duke u rritë. Edhe futboli Kosovar, po sidomos derbi Gjilani duke ju rikthy name që e ka edhe që ja ka vendosë futbolit Kosovës në përgjithsi. Ma tjej për ndeshën dhe të kyqemi ma vonë, unë e kom shiu në maksimum edhe besoj krejtë atë praneshëm që kanë qenë. Lumnica, ishte rezultati real dhe keni pritë që njëra nga këto dy skuadra veçanërisht Drita të tregoj më shumë? Po, në bazë të performansës që kanë tregu skuadrat, mendoj që ka qenë rezultat real i takimit. Më ka befasuar për të mirë performansa e Gjilanit, kur dihet që në 8 derbit me Dritën nuk ka pas performansë të mirë dhe rrjedhimisht ka dominuar Drita. Përgatitja e lojës së mirë nga ana e Gjilanit, përkatësisht trenerit me Zanin, më ka befasuar dhe i përgëzoi edhe futbolistët dhe trenerin për skemën. 4 gola që numë, 3 kartona të kuq, shumë aksionet rrjedhshme, shumë gjujtje, natyrisht që japin epitetin e derbit lokal, që në disa derbit kaluam edhe i kanë mungu këto statistika. Jo që është e mirë të marrin kartonat kuq, por tregon për agresivitetin dhe për konkurencën që kanë pasur mbrapa në skuadrës. Drita u penalizua herët me një futbollist më pak, dhe kjo natyrisht që i prishi balancat në fush, është e vështirë të luash për 30 minuta me një futbollist më pak, rrjedhimisht del nga koncepti lojës, del nga ajo që stërvit gjatë javës, duhet me improvizu, duhet me bëj skema taktike atyre, dhe krejt këtë situatë... Te ka fundi u bë balanci, po, krejt këtë situatë, prapë se prapë e menagjoj në njërën matë mirë treneri Zekria Ramadani, dhe në fund mendoj që epilogu 2-2 ishte epilog real në bazë gjitha statistika, në bazë krejt performansës së dy skuadra. Oke, qëndrem, është shënove gol në këto derbi, si është tishë në shrivalit më të madhë Gjilani në të rast Dritës? Po, mendoj se është një ndjenje pa përshkrume, për mu ke hera por, normal dhjet derbi, se qëfa rivaliteti e kena me ta, dhe normal që është gol në ashta ma i vleshëm se në ekipi vtjera.
Keni mund bëni më shumë në këtë ndeshje, apo po, aqë kishit kapacitet? Menej se kena mujtë më shumë, si të mësë pjesën e parë, kena kriju shumë, po për fatë keqë finalizimin nuk e qyshdojtë, po menej se rezultati ishte i drejtë i ridiko. Zakonisht po ka ankesa shumë të gjyqtarë, cilë është komenti për gjyqtarën, nëse nuk donë me komentu, e pranojnë 100%, për Dardan Çaka ishte? Sot menej që u konë mirë, edhe menej që është për gjyqtarën e matë mirë, Dardan Çaka. Perfekt. Vetëm sot ishte mirë? Jo, menej që gjithmonë është për referën matë mirë. Okej, diçka? Po, Dardani. Po të tjere, që janë, benim fajtë? Besaj që lojt e funit... Ju kanë hynë hakë? Po, në kanë hynë hakë. Kur konkretisht? Besaj që me lapin, edhepse mu ma shumë nuk më ta kanë me folë, se... Sakt, po, kemi komentu me Petritin, gozre shumë. Petrit e përmendi lapin, a ke mujtë me siguru notimin e gjyqtarëve? Jo, nuk ku mujtë. Lajmë i kecë? Kun pyt, ka thonë është kompetencë e komisionit, është me konventin e gjyqtarëve nuk lejon që notat të bëhen transparente të komunikohet. Okej. Thanë, do të vini i ko që të bëjmë transparente, nuk do të ketë problem. Kështë se ne do të pranojmë këta? Këra për i provimit, Petrit. E, pëtash, James Bondi nuk jam. Mirë, patëm ka tonë atë kështë në të ndeshje, po nuk është që kemi ndoar aste, sepse ke konsideru që gjithë shka ka qenë regull, se e përket, ndoarje së drejtësis, apo ka di shka me thonë? Shka ka qenë në regull, që ka në fillim të pjesës, në fillim të lojës, ka të ndu që në bas të biseda dhe të rektje të vrejtjeve që letarë të luinë në mënyrë ma fair play, mirë po ka po që masat i kanë të prunë, do më thonë me ndërruja se, atë e ka marë masat disiplinuar kartonat e verdhë, ku ka pas 11 kartonat e verdhë dhe 3 kartonat e kuqë, ku ka qenë gjatë gjithë lojës autoritativ, do më thonë nuk ka pas ndo një gabim që ka bënë gjatë ndeshës dhe kështu që... Petrit, kartoni i kuqë që i ajzeraj. Ashtë Petrit brenda një ndeshës? Po, kartoni... U falë, Maki, pardon. Ose dy pytje për nërë blokoj, Petriti. Qëtëso, edhe që... Apo do me përgjesh Makit, apo Lëmnicë. Duna me përgjesh. Maki është moderator, e Lëmnicë. Se ku të bëtë bisedat, du të me ndëgju një njërë një. Po, Lëmnicë, asë i zhëtë mund që shë ndërhynë. Kërna, Lëmnicë. Ma më hove të drejtën, Petrit. Kartoni kuqi a i zerajt, a mos ka qeni i nëzitushëm? A është i drejtë që... Jo, si pas, si përmëndaj kartoni i dytë. Kartoni i dytë i verë. Po, të kartoni i dytë i verë, Azeraj ka të ndu dy herë, që në minjë jo sportive të balafaqot me Jarovic. Në herën e parë, gjyqtari... E kam përshtypjen që përshka kopjes, që e bërë i për panel dhe për gjokësi... Gjuhës trupit të gjyqtarit, herën e parë ja ka tregë vërejtën që mos të ndëshkan ka thonë... Ishte si pas jush për dytë? Po, ishte se sjellja jo sportive të tregë për tri kulitarin, është... Nuk ajo shumë keqë për ne dhe për të gjithë edhe kështu që cilësot në reglat e lojës i sjellë e jo sportive dhe me të drejtë e kanë dëshku me karton 2 të verdhë. E tash, është shumë 3 karton të kuqë dhe 11, aso a ishin verdhë brenda një... Në bas deshe që e kumpojnë fush, nuk është shumë përshkak se ka pas edhe duele verbale dhe me gjyqtarën që ja kanë kontestu vendimet edhe për kontestim vendimet kanë qenë edhe të ndëshkuar, jo për ndërhyje që kanë qenë, që thojnë ata... Dukë si Boca Juniors me River Plate, ose me Fenerbahçe me Trabzonin, nëse po, po. Jo, tash mikqyrën përgjësi janë shumë, për në bazë lojës që jashtë, nuk janë shumë përshkak se ndeshja ka qenë shumë dinamike, shumë ka qenë... E hapën, ka pas akcionet të ndryshme. Ashtë fështirë me drejtu një ndeshje t'ilë? Kontestime, po është shumë fështirë të ndër këtë ndeshje, sepse këtu është një rivalitet i madhë, dinë dhe beni qëfa rivaliteti ka ndërmjën vjeti, kështu që Çaka këtë loje ka menagju në mënyrë të duhur shumë të mirë. Mirë, qëndrem, e shumë tabelën, në këthe në regjia nëse ka mundësi edhe njëherë, a me ndonë që është Gjilani në atë pozitë ku duhet tjetë në krasim, ose nëse marën për bazë ekipin që ka, futbolistët që i ka, po shumë tabelën, Gjilani për momentin në pozitën e 7, nga 26 ndeshje ka, 26 pikë, 6 fitore, 8 barazime dhe 12 tumbje. Jo, menaj që e kemi ekipin për manalt, po duke marë parasysh disa probleme që bese i din ketë, e këna njës pak vonë e të sene tjera, këna me të shumë, besoj që këna mi i këbarashët e s'këna me pas probleme dhe këna më nëgjitë, besoj një pozitë më naltë po se po.
cila është atmosfera në klub aktualisht, dhe mos pas një barazimin ndaj Dritës, skuadrë që realisht ka ritëm më të mirë, ka më shumë fiturë, më shumë pikë, është më lartë në tabelë dhe ka qenë në një ecuri më të mirë se sa Gjilani. Do të thotë në letër para fillimit të ndeshës është konsideru si skuadrë favorite. Atmosfera është shumë e mirë, edhe u kanë e mirë edhe atëherë kur kena pasur rezultate të qija, se e kena ditë që herdo kur kena më artë që ke lojë që nata shtu e bo, dhe besoj që ka më artë mirë e më mirë. Mirë, me bini një analizojmë golat. Para se me analizu golat, Lumnica tha derbi lokal. Derbi lokal Gjilani Drita, është më i madhi në Kosovë. Lokal? Number one. Po që ata e ka emrin lokal? Rejarde është lokale, por ndikimi është mbar kontar. Është numër një në Shqiptari, pa dishim. E përzor... E lëmana është këtë imajë viteve të fundit që ka zbi si pasoje mungesë stadiumit. Une, mbra mi kanë dërgu disa foto vidim 2007-2002. Beni, derbi është edhe Drita Balkani. E jam tash. Jo, është derbi, po. Nuk është një vidi që farojë. Skuadra që lujnë, mbranda një qytetë që lujnë derbi lokal. Gëtash. Edhe Inter Milan, duke përshirë. Se dipë se o kopin këtë në test. 13.000, 15.000. Apo duke termi ujtë lokal, a qka? Se rriti e bojnë barë komtarë, gjithë shqiptarë, evropiane. Është, s'ka problem. Stadion, që të pëtu me dojë? E ndreqen sot, a? 2002. Qatë stadion ka lu sot? E, Lumnic, prej 2000, 2002, 2007-2008. Qatë stadion ka luar ben sot? Nga, nga, nga. 15.000 shikus qatë stadionin e lodhë kanarë. 12.000, 15.000. E kanë shlu atmosfera. Pa, është ndryshë. Qatë kanë bërë në fest, jashtë fushës lojës, edhe që të jodhë dhezë atmosfera. Në kemi pa ndeshje të zjarë, sepse? Te Gjilani kanë lujnë 4 lojtarë vendorë, që s'kanë lujnë ndeshjet para prapë. A është kjo arsyja? Është arsyja, sepse ndizet nga brenda. Për tëtë me zone qëllimshëm. Qëllimshëm i ka startu. Motive me qenë majmë. Qëndrimi Smajli. Se normal kërë i 4 futbolist lokal, të ati ekipi, do tëtë i shtynë edhe tjera. Ai nuk lufton vetëm për fanile që përfaqëson, për dignitetin personal. Kur delit në esërmë në qytet, me ecë kokën lartë e dijon e këto heq pa e vetë shëndrimi po ke qenë atë, ke lujt disa vite mos me lujtë në derbi, une kom plas për një natit e lima me fitu kër kom hup njerë një derbi një avë dita së telefonin se kom hap, besëmi, qatë që më ka dhim po, kër e ke fitu derbin ke ecë balë hapër, edhe nuk ke logarit kundërshtarët e tjerë, as Dritën, as Prishtinën atë kohë, as kushtë dhe që ka qenë po, kjo ndikohet pej shumë edhe Gjilanin. Ensar Hruglica që debutoj, një djali ri që ka orë nga Zvicra, është të Gjilanit, i lindën, lujti shkëllqyshën, me pas farasist i boni për blendë baftion. Edhe krejtë qëta element që i kanë përzi, që të dy trenerë, dhe vendorë dhe i kanë fut në lojë, kanë qenë sot më të mirë në fushë. E keni palë të jenë bilalë që farë paracit i ka pasë. Lojtarë që në nënvlerësu, s'ka pasë minutat e mezani, s'ka qenë stabil në paracit i, sepse si rëdhën minutajë. Edhe disën këqikët, këta kanë që vendimtarë. Apo i bje që disa armë të furta të Gjilani u shpërfaqën dhe japën si mezanit? Bravo, që kjo është. Arben, jena në gjirën e 26, asti, asti Smali, asti protagonist i Gjilanit nuk duhet me arsitu Gjilanit se i ka njës për gaditet vonë ose nuk i ka njës. Kjo fazë është dash me kalu. Nëse ka problem fizik, urna thoni ka problem me përgaditjen fizike se kam ri maksimumin. Nëse ka problem me komponim skuadrës, komponimi o dash mu kry dhe rritash. Edhe nuk ajo arsye që ndronë në dy ndeshjet e para. Tash jem, apeshet fundi i tabeles ku. Na po folmi për qëtë lojë, Lumnic. Për këtë lojë dhe për këtë lojë tjera. Nuk mujme amnestu. Se Gjilani, para kësë... Amnistën kërkush? Në gjëmë. Na pefaj sënë. Si kur Gjilani të performon, si që performoj me dritën sot, do t'ishtë në vendin e tretë në shtatje. O, sigurisht. Por nuk ka performu dhe ka kriz të rezultatet dhe të lojës në vazhdimësi në ndeshjet e fundit. Ato po flasim. Dhe nuk mujna me amnestu se ka pas problemin të kalumen, i ka njës përgaditjet vonë, si ka njës i nërë përforcimet. Ka fillu kampionat, ju kry Muhabeti, aja është keshë menaqimi klubit nëse i ka ato probleme. Unë e shënë deshen, unë i shënë futbolist mërën avijave. Asë gjë jashtë avijave nuk mujnë të rësën. Shumë mirë, atë pëlqesë. Atë pëlqesë të loja. Gjilanit, unë thashë si kur të... Për që të përflasin? Do të përfundon dhe vendin e tre. Për që të përflasin e? Ka skuadr, ka brëm, ka element cilësor me në skuadrës, të krej që të komponente i ka për ma shumë. Përmendë që e befasu për të mirë. Jo, befasu për të mirë. A di pse? Se kanë lujtë që ta lojtarë të vendorë. Kërë i ka pasë në gjiron tjetër... Nuk i dhem zikos, as cili do lojtarë me amë, mështë ta përmeni si lojtarit vendor kur Gjilani hu, as si Bilalit, as si Këqikut, as si Ismailit. Une e di qësh marrin frymë atë lojtarë të vendor. Kjo është ndështëta në pamundësi që cilën lojtarë të furtë, ose që bagon shenë nga...
Ah, okay. Po, po, viteve të fundit në Gjilan. Se ka në skuadra që nuk ka vendore dhe që shpallën fitojnë ligën e kampionëve, kampionatin. Mendësia dallon atje dhe... Po, po, e është, po, për atë po them. Është ideja. Për atë e Gjilani po ka qenë buz greminës dhe me lojtarët vendor, strumbullarët e ekipit, sigurisht që ka me qenë shumë më i fortë. 7 raste se dia ka kriju dritës në pjesën e parë. 7 raste 100%. Ka bu presion që aty ku Zekoja tenton me ndërtu aksionet që aty ka bu presion... Kushtu e ti më mirë taktikisht? Gjilani apo... apo ishte e barabart, po në pjesën e parë Gjilani shumë më mirë, i neutralizon të ato nismën e aksioneve me Krasniqin edhe Huruglicën me Sfush, a Davica i doli para me Blend Baftion, dhe që aty i ka bo shumicën e rasteve, i ka ndërprej aksionet Gjilani dhe e ka marrë topin me Bashën, Eric, edhe me Bilalin, që kanë sulmu në vazhdimësi, edhe nga Krat, Kçiku edhe Ismaili, që ju kanë afru, gjithmonë kanë tentu me një lojtar më tepër me përfundu aksionet. Që aty ka qenë gabimi dhe kundërpërgjigja taktike në vendosin, ose mënyrën e lojës, çfarë e bën Zekoja, që ju ka kundërpërgjigj me Zani. Momenti më i keq ishte kartoni kuqi Ajzerajt, i parësyshëm, i pajustifikueshëm për një lojtar me përvojë si Ajzeraj. Dhe kur pritej që Gjilani me një lojtar më tepër, do të bënte më shumë, do të çarkullonte topin, do të kishte durim dhe t'i gjente hapësirat e lira, e luanin gabimisht. Nuk e çarkullonin topin shpejt dhe gjithashtu ishin ngadalshëm në atë zonën para 16 metrit për me dhon pasin e fundit vertikal me qenë fatal për kundërshtarin. Të gjithë presnin me ndryshu loja në favor Gjilanit, për kundrazi u hesht ajo, edhe sidomos kur hyri Thaçi që ndërprende shumë aksione edhe në ajër edhe në tokë, Astrit Thaçi, edhe drita më pastaj erdhin në rast kur i patë edhe dy raste, dy lojtar ma tepër në fush, kur doli me të drejtë. Edhe Edison Kçiku, edhe Shehu. Shehu që e bërë atë gabim elementar si pasoj shpërqendrimi total që në derbi zgudzon me ndodhë. Pra, krejt që ka po më sot në derbi, mu më ka kna që kom shiu në maksimum, po atmosfera edhe lufta që u kriju në fush që kjo më ka pëlqy mas shumë dhe që ka mungu 7 ndeshjet e fundit sigurisht. Lumnica... Futbolistët vendor që janë të ati qyteti dhe që jetojnë aty, vinë në shpreje në derbi lokal, në skuadra Alfaxhon me Zvete. E nuk vinë në shpreje në derbi në tazajmë kundër dritës ose Balkanit, për arsye se janë çdo ditë dhe takohen edhe në rrugë, edhe në qytet, edhe gjithkund dhe rivaliteti kalën për te vijave të fushës. Saj përket përgaditjes së ndeshës, une me plot bindje e them që Gjilani ka qenë si kur ma parë e ka përgatitur ndeshjen mirë, po mos harrojmë e ka pas një avantaj të jashtëzakonshëm, 30 minuta ka qenë me një futbolist më shumë. Dhe këtu, këtu do është trajneri me zonit ta shfrytëzoj mjeshtrinë e zejës trajnerit dhe ta krijojë përsinë dhe mos i lëshoj tri pikë nga duar, sepse rallë të vinë në derbi lokal të jesh me një futbolist më pak për më shumë. A e po Lumnicë që shë e hjeku kalen? Pas e mërë dytin të verën, u dasht me neutralizu edhe me tentu. Kale sa po hyrë, u dasht me nëzirë për i lojës. Shka këse ndryshaj. Ja imponaj, jo që ka pas një qka personale, se mund me keq këptu publiku, po është dasht me modifikun vendosje dhe kale së është i mirë në dërprerje, asë në defanziv ka prit me pasin e fundit me boqat. Po, kurbani kartonit. Po, kundër përgjigja taktike keqa edhe, ka qenë luft taktike, për minutës 60 kanë... Ajo që kam kalon për shpikje bend dhe që vlerësoj dobësi edhe jo përgaditet mirë Gjilanit, si do mes më një futbolist, më shumë është që në shumë situata ka bo përpjekje të shënoj gol nga distanca. Vetë vetiu, me një futbolist më shumë, jene përsi numerike në gjitha fazat, dhe rjedhë i mish mund të aplikosh edhe pasime më të sakta, edhe në fazë në ofanzive jeme një futbolist më shumë, edhe linjat e pasimin mund jenë më të sigur të hapsinat e gjitha, dhe këta të kundërten e veprimit e kanë bo, kanë godit 7-8 në 7 dhe më shumë, duke u orvat që të shënojnë nga distancë. Eri që ka bo një ndeshjet malë sot, edhe atë qka që më ka përqy kur dheri më sot, në aspektin defanziv sot ka qenë top. Me kushtrim, Shabani ka shpënda për gjithësit, edhe sot ndesha ma e mire Gjilani. Po qëndrimi si ishte sot? Fantastik, unë e kom thonë edhe më parë, këtë lojtar duhet me lujt, Altjon Bilalli duhet me lujt, Edison Qiku duhet me lujt, se s'ka më të mirë, jo pse e në djemë të mirë këta, po duhet me lujt sepse e meritojnë, edhe këta e në shpirti i klubit, e ardhme a klubit. Gjdo të rajnër që vjen Gjilani, këta duhet me lujt se e meritojnë. Kjo është ideja. Edhe Erlis Gjemajli, edhe Bunjaku, edhe Kushen Banka, Blendi Krasniqi që është reprezentu si Kosovës Unizet. Sot ka qenë ndeshje për to, po me zonë nuk e në kuadroj, a i merë përgjithsit, një lojtar që e ka budalimi në ndeshjen, kur lujtët në Gjilani me... Me Malishevën top lojtar, po sot nuk e aktivizojnë nuk e dimëse. Mirë, po e shojmë tabelën, Lumnica e kemi 4 skuadra që kanë 5 pikë diferencë. Cili është komenti? Më kujtohet, kur e kemi njësë sezonin, në këtë studio kemi thënë që Superliga këtë vit nuk do tjetë aqë atraktive sa ka qenë vitin e kalumë.
A do të bëhet atraktive në këto gjirot e fundit? Shumë. Balisheva i ka vëllu zjarë. Shumë. E ka ndreç ligën. Dime po, she, ta bërë. Ndreç ligën edhe... E ka ndreç? E ka ndreç ligën. E ka ndreç ligën? Sigurisht. Balisheva. Shdo ekipe ndreç. Për vjetë këmë folë për Balisheva në kërë gënë barajsh. E di që ma ki me speci dhe të këto. Po, po, kjo e ka mrakë. Ka të lezetshme, lumitës. Këndshme. Nuk janë të rastësishme. Sakt, do të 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 rezultatit 0-3 është një konfirmim dhe rikonfirmim që Malisheva është me merit edhe të ke fundit i ko 15 fituare një që shiko drita lopi balkonit. Do të të nëspik në fituare e ko performonca e rej që ka marrë Kida skuadrën është e jash zakonshme. Ajo që ka po vrej të kjo skuadrë me që ro fjole endë pashku të ndeshja është që skuadra po lunë shumë lirë shumë. Dhe thot, futbolistet janë të një mirë në raport me trajnerit. Dhe kur futbolistet njën mirë me klubin dhe me trajnerit, atëherë kanë edhe mbi performancë në karshi aftësive që i kanë. Dhe kjo pëndodhë të Malisheva. Ndërka që rivaliteti ka me vazhdu dhe në fund edhe do të... Dhe shumë mirë që jo kështu. Dhe të shumë edhe përbalit direkte mirë që balkoni lopin beti barazin. A do të ndryshoj shumë tabela dhe në fund? Ja, qasat reale janë me ndryshu. Shumë? Shumë jo, po mund këtë lëvizje të... Ku do të bëjnë ndryshimi... Po, drita lopi jënë konkuruset denjta për titull. Dhe dorën zemër, cilja ta fiton titull nga këto tri të porat është në regull. Për dalim që drita nuk ka fond të mjaftushum të futbolistëve. Është e penalizume në këtë aspekt. Batatina tha që lopi do tjetë kampion këtë vit. Uroj që tjetë. Pse mos tjetë fundja edhe Batatina Lopi në vitet fundit, në vitet fundit ka investuar shumë, ka, jo vetëm për arsye të investimit, po ka skuadrë cilësore, po performon mirë dhe për këto arsye pse mos tjetë, fundja, asë të dy skuadrë atjera, asë gjë më shumë se Lopi nuk kanë. Ashtë mirë Beni me ndryshu kampioni? Pse jo, pra ndaj është futbolik aq interesant, pse mos me ndryshu, edhe gjasët i ka Lopi shumë të mlaja, me që barazoj ashtë, ashtë ndeshin vendimtare me Balkani, nëse nuk bëjnë gabime për gjatë rrugës, ka me vendosë vetë titullin në stadiumin e saj. Drita Malisheva, drita me sëtë, mu më ka lënë shumë për dëshiru, mënyrën që ka qasë ndeshës, edhe një ekip që lufton për titull nuk guxon me bu gabimet të tila, lëshimet të tila, a varsisht pëse ka qenë me ndesha kundër Gjilanit. Në ecje në topet? Po pra, në qarkullim topet, ide, në besim, vetë besim, me manifestu se cili për lojtarëve personalitetin, karakter. Ani pëse është derbi, unë e di që është barjerë e vështire kalushme, po ekipi kampion ndryshe du të me qasë ndeshës, edhe kundrejt ekipeve që luftojnë për eksistent, që motivi shiejt që sot ishte jarëzakonshëm të Gjilani. Po sot mu ka zbe ajo bindja e dritës që vërtet është për titull. Edhe kure e shojmë parasysh që thelsin se ka, si kurse e ka pas në vjesht, nuk e ka jasharin, salion e kështu më rallë, atëherë gjasat i ka Lapi dhe Balkani matë mlaja. Po në prapja për parësi Balkanit edhe njështë. Nëse drita e fiton titullin objektivisht si titull, është super premi për skuadrën. Po, po. është super premi. Po me gjithat, se nuk gjasat i ka, por është e penalizuar në qëto aspekte që i përmendëm. Do të të nuk ka fond të mjaftu shumë të futbolistëve, ka bo rotacionet shumë ta në skeletin e ekipet që ka posë ndërtu më ndër vite, dhe rjedhimisht drita për dritën e reale është Europa. Por nësë arrin me që trofeun lartë, është super premi dhe e përmbys krejt punën e vitëve të kaluar. Objektivi është Europa, që do vetë me përfitu me me 0 në të mirë të Dugagjinit, Lumnica, atë shka po i mungon Dugagjini? Dugagjini një skuadrë që vazhdimisht lufton edhe vazhdimisht mbetet në të njëjtin vend, si kur... Që kë është cikëli i mrapsht... është në gjesë fati apo... Jo, kë që është cikëli i mrapsht në futbol. Cikëli artë është a i Malisheves, kur hinë një cikëli me 5-6 ndeshje, 7 ndeshje të mira, dhe kur hinë një cikëli jo të mirë, si që është Dugagjini... Në që se ka fitu Dugagjini sot, që mështë... Këndeshje ka fitu... Unë mendoj që kjo ndeshje mund të jetë kthesa, po përmysa e këti cikëli të mbrapsh që e ka pas. O se do mështë duke po Prishtinë nënbi, duke po Malisheve në Superfund, do të thotë Evropa për Dugagjinin është shumë e fështirë. E fështirë. Par me Superligë. Sepse diferenca e pikëve është shumë e madhe. Unë vjenë shumë mirë që në këndeshje ka shënu Merlaku, sepse është sinonimi i skuadrës. Kupja në eliminu. Dhe ndikon në mobilizimin e skuadrës në vazhdimësi. E pa mundur nuk është, po është shumë e fështirë për Dugagjini. Edhe eliminimin nga kupa ka po tash me konë shumë... Eliminimin nga kupa jo që ka qenë i dhimshëm, po e ka dërmu skuadrën nga Klina. Dhe kjo ju ka shumë dhe aty ka dështu me pas ka qenë problem. Mirë,
E kemi një rast me Petritin tek kjo ndeshja? Po, kemi rastin ku në fillim gjyqtari Betullaj ka akorduar penalti. Ja, shiqo, akordon me njerë penalti, mirë po, me rëshqimin në varë, është bindë që portier, ja, portier shiet që lungë i pari me top, ja, shiqo, ja, topin, janë dronë drejtimi i portier, kurse lojtari me numër 14 i Dugagjinit kërcen, do më thone, lëp kontaktin, që ta fut gjyqtari në gratë për penalti, e ka fut në gratë, sepse ka akordur penalti, mirë po me rëshqimin e varit, gjyqtari ka vlerësuar, ka anulu penaltin dhe për simulim ja ka jelap kartonin e dytë Verdh Marinës, kështu që pason pastaj kartoni kuq, do më thonë, për këtë simulim që ka bërë në për ta futur gjyqtarin në Grazë, Mervan Britullohën. Do shtë me shtu diqka ben? Jo. Okay. Okay. Barcelona 0-3. Mirë, vazhdojmë tutje, Fush Kosova, Prishtina përfundoj pa gola. Lumnica një e curi e mirë me trajnerin Emanuel, të Prishtina, një skuadrë që shkoj mirë diri tash, por që i del një tjetër skuadrë që është në fund të tabeles dhe... E curi e mirë, e mirë ma ke, por jo edhe shumë produktive, sepse ka shumë barazime Prishtina. Në 8 gjirët e punët, është prit barazoj me Fush Kosova? Shuhet skuadrë për barazime dhe rrjedhimisht me shumë fatë sportiv. Mos të arroj me curi në Fush Kosovës, ndeshje dhe fundit. E curia e Fush Kosovës në këndeshje është 5 ndeshje pa humbje. Sakt. Kjo është e jashtëzakonshme, kur dihet kujna i kanë zirë barazim. Edhe kone kanë poshtë. Kone kanë poshtë edhe kujna i kanë zirë barazim. Edhe këtu më brenda kësaj Fush Kosovës, si kur më shefet i shkash një varë misteri që nuk ecë në konstant, por shfaqët e erë pasër e ndeshje. E u shfaqët në këndeshje. Prishtina sot është penalizuar minutën e 31 nëse nuk gabon. Hajde, e shruem... Nika ndëshkohet me të kuq, po kështë rasti, dhe nga kjo minut është mbet me një futbolist me pak. A ishte me vend Petrit kartoni kuq për Nika? Po, është aksion i cili ka pos mundësi që të shënej golmi, por Nika këtë dalë dhe jashtë zonës e 16 metrit, e prek topin me dorë, jashtë që si del, do më thonë rezikon del, prej këtë topin me dorë, shka Prishtina, do më thonë, duhet të lujë mande me 10 letarë, jashtë që. Oke, a shumë rastin tjetër, anulimin e kartonit kuq? Po, kemi këto dhe anulimin e kartonit kuq. Jashtë që si delë për tjerë për Selinë, mirë por në përshtypjen e gjyqtarit ka qenë se dhe kjo ka lujt me dorë. Po, cili është dallimi, Petret? Që qofë si bërtet kjo i fki që e shtynë për tjerën. Jo, vetë cili është dallimi kartonit kusht Nikës dhe kartonit kusht të anulluar të për Selinë? Kjo lunë me kokë, nuk e prek topin me dorë, ja të kokë më dalë, i bje topi me kokë, dhe më thonë nuk lunë fare me dorë, që qofë. A, okej, se u dukë që me dorë. A, okej. Ka prek me dorë dhe i pikë që e shtykja i bërtetje. Syri Petritit. Syri Petritit. Me të drejt anullohet. Me të drejt anullohet. Me të drejt anullohet kartoni kuq. Mire, kemi dhe rastin tjetër. Po, kemi rastin tjetër që Prishtina ka pretendura dhe për penalti dhe do më thonë në shumë portale. Mire, po, lojtari me numër 6 të ka dorën pozit naturale. Topi e lëp dorën. Ja shëqo tash do pami. Kemi ja shëqo. Ja si vjen topi. Mas parin tokë dhe naturale nuk e ka për qëllim që ta prek topin, do më thonë topi i lipdorën, ta është në përduzime të reja të UEFA-s, ka tropin dërtim portë se ka prek me dorë këto bijin krejtë. I po dhohën e që nuk e ka hapë dorën, nuk është të qëllimshme? Nuk është të qëllimshme, në mënyrë refleksive, ku ka qëllu topi dorën, e ka shku dora hapër, do më thonë e ka godi topin, dhe në mënyrë refleksive me ka largu topin, aty diku i ka ja përshtype që ka qenë loj me dorë. Mirë, po këtu nuk kemi të bëjmë me lojtë dorë, se levizja trupit edhe durve justifikohet me levizjën e trupit, ja shëqo. Qështë e ka dorën, do më thonë pozitë naturale, nuk e ka të hapëne, nuk shkon dorat e topi, po topit e dora, kështu që nuk kemi të bëjmë për penalti dhe me të drejtë gjyqtari kalon që lojat e luhet. Mirë, shumë një reagim që ka bërë pikërisht për këtë rast që përflet Petriti, skuadra e Prishtinës në faqen zyrtare në Facebook, ka qenë video e ndarë, ku thot kur do të ngopeni nga turpi. Kjo është pyetja që ka shtruar FC Prishtina në rrjetin zyrtar në Facebook. Më pas, nëse mund të me ndalë regjia, veç tjera shtot, por përveç fatit, aty janë edhe kujdestarët e prerëshëm, gjyqtarët që do të duhet të ndanin drejtësi, e vetëm drejtësi nuk ndajnë. Minutën e 89, futbollisti vendas Kastrati hapi kraun dhe luan me dorë. Do të prisim pak.
Nuk sinjalizon gjyqtari kryesor Ilir Mehmeti, ndërsa sërish flen vare me gjyqtarin Visar Kastrati. Si duket, Petret, kjo reagimi Prishtinës? Pa, kjo është reagimi i gutshëm. Prishtina, klub me tradit, klub 100 vjeçar, duhet të konsultohet me nëjë profesionalist, me nëjë të fush, që din me referim, ose din i shraset, ose... Si pas jush nuk ka qenë penaltia? Ose ledzor, jo, nuk ka qenë, si kur t'kishtë qenë, une nuk i kisha mu, kisha thonë penaltia dhe nuk ka diskutim. Por nuk ka kriter, nuk i plëtson asë një kriter për me thonë që është penalti. Kështu që nuk duhen të ngutën me kësi deklarata, duhen të kenë nëjë mendim të ndëkuj të amarin profesional, të pysin, ka njerës që din i vlerësojnë këto situata, ka njerës me përvoj, dhe kësi veprimit të ngutëshem nuk është, nuk është atë arsyshme që të dalin me këso deklarata. Gonica, një koment për reagimin e Prishtinës? Prishtina duhet jetë shambullë në reagimë në gjitha aspekte tjera, karshi klubëve tjera, edhe rrjedhimisht nuk duhet jetë model si kurse disa klube që për çdo detaj reagojnë. Pavarësisht nëse dëmtohet ose diçka tjetër, Petriti anën teknike e që është profesionale, që unë nuk jam profesionist i fushës ku gjykon kjo e tregoj, në pamje të parë dhe mu ka dukë në televizion që është penalti, po kjo është verdikti i Petritit profesional, edhe verdikti i Prishtinës është me kapë Evropën, me dalë në Evropë. Po kemi në varë një... Kemi në varë një... Pyetja kur? Po qoft nga Liga, qoft nga Kupa, aspirat është me dalë në Evropë, e ka zonë këj vetë se e ka zonë kështu, edhe aty do t'i konsolidoj forësat. Po dhe në varë kemi gjyqtarin Kastrati, cili është licencum për varë. Me e kërë në Evropa, jo. Një gjyqtar të parë në Kosovë, Visar Kastrati, edhe Gjens Nuzi janë të licencuar në varë. Këta nuk bojnë kësi gabime, nuk ka shanë që... Vare mos ta kishë vrejt një qëfë se kishë pas fakt dhe kishë fëtu gjyqtarë në rëshqeqim. Oke. Bini. Prishtina ka që pak pikë se maj mend për i kosh, vjetë me curën me ka që shumë probleme, ka arritë me shku në finale, me fitu finale, edhe me fitu një trofej. Me ku në fitu në 5-0 duka gjinë? Këtë vitë, edhe në kupë është në gjusë finale, në kampionat shumë keqë, ndeshe në vazhdimësi me barazime. Për reagimin? Për reagimin është e drejtë e ty në mua në ku, po letë lujnë ata futbolë, letë fitojnë ndeshjet. Kjo është ideja. Me këto smerën, këto se më interesojnë, po në veç 90 minuta që a shofë, Prishtina dopt ka lujtë si vjetë, su më ka pëlqy. Gabimi maj madhë, vazhdojme me ndu deri në fund që kanë hjekë curin. Oke. Pa golla u zhvillua edhe një derbi tjetër në kuadër të Gjiros 26, Balkani Lapi nuk arritën të shënoj një rajt tjetërës, 0-0 ishte rezultati i këti takimi. Lumnica, pse gjithë këtë derbi, se mos i alojnë Benit, që e vetëm ajo në mes të dritës dhe Gjilanit ishte derbi, pse përfundoj pa golla? Derbi nacional këtë ben, jo lokal. Derbi i Varfën, derbi Agil, derbi që nuk prodhoj shumë futbol, derbi që kishte presion të dyja skuadrat, e nga këtë presion vinin edhe gabimet. Në këtë teren, në shumë situata nuk lejon edhe vetë fusha me apliku atë matë miren që a mujnë edhe që a kam potencial skuadrat. Përveç që është sintetik, është edhe në dimensionet nështë a minimale të një tereni, edhe në edhe i smalje edhe krej tjerë që kam problemet vazhdushme me apliku sistemin e lojës këtu. Ndonë se Lapi në 15 minutat e parë, sigurisht e më i mirë sa Balkani dhe në shumë situata administroj lojën, kishtë edhe disa raste për shënim, por me pas kodra Balkanit me përvojnë që ka, arriti ta rikthej administrimin e lojës. Ka bërë agim edhe Balkani, si e ke po këtë pjesë, të tëtë ka posë edhe në kesë, a është pëndjen presionin, tham që 4 skuadra, dalimi është vetëm 5 pikë, a do të luajmë të gjithë futbol të drejtë në Super League, po e bëjmë këtë pyetje sepse veprimet arbitrare pro një skuadrën dëm të tjerave tashmë duket se janë kthyer të zakonshme e kjo nuk mund të lejohet. Ne nuk jemi ankuar dhe nuk ankohemi asnjëherë, e që është ankimës kjo, ku na dëmton rezultati pasi kundërshtarët na ndalin me futbol. A, e ka fjallin për rezultat. Por asë se si nuk mund të heshtim, kur në dëmtojnë fakturët të tjerë, jo rivalit në fush, një penalti pas qenë e korduar në podijev në favor të Lapit kundër Gjilanit, ka përmen pra ndeshjen tjetër, tjavës kalume, si kurse një penalti e pasër Djen Suarek, e pa korduar për ne, po ashtu ndaj Lapit, kanë bërë që këtu të kenë ndikim direkt në pikët e grumbulluara në tabel, duke në dëmtuar ne, dyja raset. Kush e përgjithësi për të gabimet cilat po përcaktojnë historinë e kampionatit? Në kam poshtur fushësova nga fundit tabelës dhe thjesht ja kemi zgjatur dorën kundërshtarëve për angazhimin, por nuk mund të lejojmë dhe s'mund të durojmë që të humbim pikë duke u dëmtuar djersa jonë, sot renditja tabelare në Super League nuk është nga futbolli i drejtë.
këtë po e shikojnë të gjithë. Kjo duket, kjo duhet të ndalet urgjentisht e si Ballkani. Okej, okay, a kalojmë te Petriti, sepse kem rastin e Ahmetit. Mos nalsho pa e komentuar këtë deklaratë. Jo, patjetër do ta komentoj. Skuadra e po, veç sepse lidhet direkt me rastin, edhe t'ja lëmë kohën Petritit. Po. A është dëmtu? Regjia dhe për fillimin ta kthen. Po, edhe jep edhe në ekran regjia që ta ketë çartë. Ja, këtu kemi mas e kum dal. Si t'hin topin e lojë, këtu kemi një shtyrje. Te ofër pikës penaltis, Delova. Ja, që shtyrjen këtu. Delova me Blakçor. Si e bën. Dhe këtu kanë pretenduar për penalti mirë, por distanca është shumë e shkurt dhe dora është pozitë naturale. Ja, që mas pari shkon në trup, e kum dal, dhe mbaze e përshkon krahun. Këtu nuk kemi të bëjmë me penalti, ja, që si shkon topi. Tu atë që janë dy faktore dhe ofër edhe dorë naturale? Dora, do më thonë shkon nga trupi, nga kjo pjesë e trupi, shkon në krah dhe vazhdojnë asi. Nga trupi, që dvje topi nga trupi dhe shkon ka krah, nuk kemi penalti. Mas pari ka prejnë trupa? Po, mas pari ka shkon trup, në krah, atire në dorë. Mirë po si kur edhe të gjykon të gjyqtari penalti, aty do t'ishte, aksioni fillestar do t'ishte ndërhyrje ndaj letarit të lapit. Shtyrja e Dellovës. Okej, kthejmë nga fillimi. E ke fjallën kur u ekzekutu korneri, apo? Korneri, po, shtyrjen e kemi. Oke, nëse kamë si me këtë? Prej fillimit, regjia, lutëm. Ja, shqeqo. A, oke, po. Shqeqo shtyrjen, dhe më thone, kumë dalë. Po, po, po. Ta shkën topi, shkën loj. Ja, shqeqo, si e shtyn. Dhe më thone, topi është në loj, e shtyn. Edhe si kur t'ishtë akorduar penaltit, do t'ishte aksioni fillestar, do t'analuaj penaltia, sepse do t'ishte ndërhyrje në letarën e lapit. Okej, mirë. Mirë, Lumnica, e vazhdojmë komentin që deshët t'a bëni. Fillimisht, dua të them që kjo është një luftë mediale që skuadrat e ka nisë me styre. Ka para një javën e kaluar. Gjithatë, Ballkani nuk jetë për këso lufta mediale, nëse nuk aboj... Për mos më njëfë, nuk do të me impustu këto. Jo, njëtë, edhe në kaluar në ka pasë. Javën e kaluar me reagoj Lapi, javën e kaluar me reagoj Gjilani, këtë javë reagoj Prishtina, këtë javë reagoj Gjilani, javën tjetër dy tjera, të kush për dëmtotë, dhe jetë janë krejtë. Nuk është fajtori Ballkanit Lapi, pse ju ka afru me pikë. Është performanca atyre se në fillim të edicionit pranverorë kanë qenë, sa ben, 8 pik, 9, 10, sa kanë qenë para. Dhe nuk është fajtor Lapi pëse është po i rinë prapa Ballkanit dhe po i bënë presion për titull. Do të duhet nga njerë me këthy gishtin edhe ka vetja, edhe ka performanca sportive, edhe ka probleme tona. Ku e ka probleme? Në cilin rast tjetër është dëmtu? Hajde, ku ka dëmtu një rast që po e vlerëson Petrini, në cilin rast tjetër? Duhet me thonë, qitë rast që ta është? E rëndësishme për mu, ma kjo është që një gjykim i arbitrit, mos me qenë tendencios, gjykimet normale janë normale, ka anekën botës, por tendenca është akt tjetër, dhe në këto situata ne nuk e mpo që ka gjykime tendencioze. Qka s'po shkon me Ballkanin? Ballkanin këtë fazë të kampionatit ka që ka potencialin, ka bërë rotacione shumë në kip, ka pru futbolist tjerë, ka shqit futbolist, dhe mos menojmë ne që me futbolist që s'kan lu vitin e kalum, luin tashë dhe mund është prap me dominu ligën me 10 pike e përsi. Së është normale, sepse asë njëherës ka qenë diferenca ka qenë ma dhe Ballkanit. Diferenca e Ballkanit ka shi skuadrave tjera ka qenë me Albion Ramonin, ka qenë me Ermal Krasnicin, ka qenë me Zypen, ka qenë me Dakën, me Tjetrin. Do të thotë, këta e kanë bëtë diferencen. Po i numrojnë a 6 futbolist që kanë kalu nivel europian për lujnë futbolistet. Okej, Ben? Edhe kjo është realiteti i gjendjes aktualit skuadrit. Për Ballkanin? Për reagimin. Reagimi më pëlqen mu kjo, asmerna me to bile. Nuk kush do të me vitu se ka lojtar top, që kjo pauza dy avsh, më besoj që ka me i këthjel, edhe ka me dëshmu doja që jëra se që ka fitu ata dy tituj. E rezikon seriosisht titullin Ballkani? Me që si ndeshe, duke mos marrë tre pikësha, sigurisht që po, Lapin e ka duke e për cilë aty, hapas hapi, kështu që une besoj fuqishëm që me këta lojtar që i ka. Korenica, Gripshi. Si të duken pompat që i bëri të erbat atina? Shumë simpatike, mu më pëlqej. Simpatike. Se e gjyku njerës. Tahiri, kërë ka marë pushkën me luftu për këtë vend, gjysë ma s'kan guzu me tregu që në shqiptar. Pas kanë reagu ato supat. Ajo ke simpatike. Sko të keqe kur gjo. Dikush e bën, dikush se bën. Bebi simpatike me bo pompa. Mbështetje mbi kra. Shqip, adin? Mbështetje mbi kra. O pra, a i ka punu qatë punë edhe në FSK, edhe së shkur gjo e ka po për tifoz. Për fan, për mi knasha ta. Mirë, po qka simbolizon ajo? Simbolizon një raport të mirë që e ka me publikun,
Edhe ju ka kundërpërgjigj, kanë raport mirë veç me publikun e Ballkanit s'ka. Emanueli e din, kur të më kërkon me bo mbështetje mbi krahun e boj. Po, çka ka të keqë këtu? Çka ka të keqë? Vetëm se në versionin ushtarak bëhen dy ngritje edhe më pas kjo goditja më shumë. Po ta shikoj do vjet Tahiri, ka do vjet. Plaka të ma vonë kur bëhet kampion. Kampion. Me rëndësi ka bu, kjo është simpatike e lezesh. Hajde bini, shupra, dy mbështetje mbi. Së problem. Ja, ja, mas emisione. Next time, për ty e dhe. E ma kesh, arbonin që qoqë shurë shmë. Kur gjo s'ka të kesh, kjo veç... Ja, interesant. Super e kam që. Ja ka rrit me u bo lajmë, që që e ka kuptu pjesën. Zakonisht të lajmë. Zakonisht të lajmë. Ashtë, ashtë, ashtë. A mo dje, më ka pëllqime. Mirë, hajde, më s'ta zgjasim më shumë se kemi edhe ndeshjet e tjera. Liria Malisheva, tani vim tek Malisheva dhe e komentojme gjersir, 0-3 përfundoj takimi Malisheva, si gjithmon, edhe kësa here, ja, del. Cilën po e fillojme komentu Lirina, po Malishevën? Lirin, s'kemi dhe qa fort me komentu, sepse nga kriza në përshkën nga ndeshe a ndeshe, Malisheva dhe këndeshe kështë përgatit jashtë zakonisht mirë, e arriti objektivën që në pjesën e partë shkojnë e përsi, dhe më pas në skenë po dalin individet që po i përmendim gjithë jo, po i përmendim meritor. Ata janë Bruti edhe Azdrolaj, por edhe shumë futbolist tjerë, se natyrisht që me këta dy futbolist nuk mund është me fitu kampionatin, dhe kësoj arritit të arktoj 3 pikë dhe të shënoj fitore bince në Prizren. Beni. Liria u përshëndet, edhe tash kom i rehabilitu ekipit shtu me 3 pikësha, po kanë mu rikëthy të pikët të fitoret, lapi për më do këtë është kundërshtari Radhës, sepse s'ka motiv, ma s'ka në qka mu thirë është... është gjyna që skuadra e Liris nuk arriti, është ama një pati rrugëtim të sukses shumë. E vërtet, po ka hyjë me këshyrë që apo ndodhë në Superligë. Që herave tjera, me ditë që ka të duhet. Me pas planifike, ma fatë gjatë. Sigur në ato testet kër hishin për pa që ka po aplikon profesori. Po, edhe e këshyrit. Ta s'kanë qenë përgaditën për Superligë, s'kanë bo planifike ma fatë gjatë me lojtarë, me staff, me kështu më radhë. Edhe e dim që ka ndryshu trajnerët, ka marrë trajnerën nga jashtë, e kështu më radhë. Liria një model për skuadra tjera të ligës të parë që da cunojnë të hynë në elitë që të përgaditën më shumë dhe... Sigurisht, mësimi maj mirë për të tjerët. Kemi pa në fillim kampionatit, kjo tribun ka qene stërmbushur, tash është pëthuaj se bosht, i kanë hum edhe shikus, që është maj keqja, edhe mësimi mirë për gjitha ekipet, po sidomos për Lirin, për fundimesh me mëndu për staff profesional, ka shumë legendat futbolit në Prizren. Njerës që për Lirin kanë dhonë kontribut dhe mund t'ja për nëndër. Cilit ja këshëllon Lirin me odhejsh këtë fazë i shkonë ma mirë në tabel? O pra. Cilit? E unë e një dhejtë vetëm Prizreni për nëndër shumë. Skender Shingyli. Ka pra. Aventurat gabume jënë këto që u hi Lirias. O pra. O pra, kur hinë në elit duhet me qenë me trajner që një ligën, një futbolistet dhe një rëthonat. Biznismenat kanë para miliona, në 70 miliarda, por dije për futbol nuk kanë. Edhe du të mi u besu profesionistëve. Qështu ka hek Gjilanin të Kalumën, edhe Drita, edhe shumë ekipe tjera, që kur s'kan ofru profesionist, kanë dështu. Balkani me 3-4 vitit e fundit, i ka besu profesionistëve, që ku shkojnë Evropë, bërë e historinë. Mire, kemi një rast me Petrinën nga kjo ndeshja? Po, kemi anulimin e golit të Brutit për pozitja shloje. Është mjaftë ngusht, vetëm bari që ka rritë të ashet situatës, është që pas informatëve që kom 18 cm vetëm ka qenë pozitja shlojë, dhe më thonë që syri asistentit nuk ka shansë mi pa ja shqeqo. Asistenti ka qenë i pozicionin në mirë me letarin e para fundit, dhe më thonë letarin fundit është Sulmusi Malisheves Bruti dhe me të drejt ja shqeqo vijen, me të drejt ka qenë pozitja shlojë, vetëm supi e mba në lojë, dhe më thonë vijat të poshtë, kështu që me të drejt ka qenë anulimi gollit për pozitja shlojë. Mirë. Shohim tabelën me ndeshjet e Gjirës së Radhës, e komentojmë pak, Fernikeli 74, Fush Kosova, Gjilani do të përballet me Dugagjinin, Malisheva e pret Dritën, Lapi e pret Lirin, ndërkaq Prishtina do të përballet me Ballkanin. Lumnica, ku bie theksi në këtë Gjiro? Në kryeqytet. Në derbi nacional, ben, sepse... Par nacional me Ballkani që 3 vjetë u botë për ekipë, ullëm? Jo, është ndeshje interesante. Prishtina Ballkani është një nga ndeshjet ma interesante të gjirës edhe...
edhe gjithsesi Malisheva Drita, Malisheva Drita mund të jetë një ndeshje e jashtëzakonshme, një ndeshje që unë mezi pres tash. Nëse këtë ndeshje do ta shohim me lupë veçantë, do të jetë Malisheva Drita. Shkon vendin e ngjarjes. Edhe shkoj. Cilat janë pritjet Llumnica te Malisheva Drita? E pa parashikueshme. Sinqerisht e pa parashikueshme. Malisheva është një seri të mirë, luan si vendese, Drita po ashtu ka konsistencë, edhe do të metet të shihet më shumë, do shta ka me qenë loj trajner se sa loj futbolist. Mirë, kalojmë te lista e Kosovës. Janë publikuar emrat e futbolistëve të ftuar për ndeshjet miqësore të radhës që do t'i ketë Kosova. Kjo është lista, besoj e keni parë, ka qenë gjithandej në rrjetet sociale. Por ajo që lind në ftesën e Frankfurtit, ose e pyetjes që lind është të mos ftuarit. Llumnica, a e befasu nga mos ftesa që nuk është bërë, se nuk ka bërë ishte Zyba, Erman Krasniqi, edhe cili ishte një tjetër? Korenica. Po. Natyrisht që preferencat personale mund t'i kemi se cili. Po edhe Hyseni nuk është i lopë. Edhe Muhamet Hyseni. E para, ajo që ka duhet them është që tek ne duhet të reduktohet debati shumë për emrat e përveçëm që ftuohen në kombëtar. Bravo. Që është i reduktuar në kombëtarët në rajon dhe nuk përbën më temë. Do thot është digresion dhe kompetencët selektorit se cilt futbolist. Para mendojnë e kemi ndeshin e parë me selektorin dhe ne gjykojmë kënë e kaftu kënë jo. I din se kemi asë qyshlun. A çfarë ndeshje apo super parajgjikues? A çfarë sistemi? Do të thotë super parajgjikues jemi. E marrim shabllon emrat, ky do të luajë, ai nuk do të luajë. E rëndësishme është që përveç ftesës së futbollistëve është një ftesë me futbollistë rezervë që selektori ka lënë dhe janë krejt ta emra që ju potencuat që nuk janë thirrë. Edhe Muhamet Hyseni, edhe Lirim Kastrati, edhe Qendrim Zyba, edhe të tjerë, dhe kur futbollisti është në listën rezervë, nën kupton që është i vërojtum, është i menaxhum. Jo, është në lupën e trajnerit, është duke më monitoruar. Dhe kjo për mua e tregon arsyeshmërinë fillestare. Natyrisht që preferencat ne jemi vend i vogël, me secilin në jemi personalisht dhe shpesh reagimet i kemi për doslak kështu, jo për koncept lojës. Okej, pa. Shumë mirë ka folë Llumnica, më ka pëlqyer shumë. Vetë është. Rallja që lëm, po sonte është me vul. Ta mbështesim trajnerin në idetë e tij. S'm ka pëlqyer që s'është Zyba edhe Okej, që mos përsërit me pra, e shëm një fotografi tjetër të këftesat dhe mos ftesat e kombëtarës Shqipërisë. Nuk uftua Muja, nuk uftua Doku, uftua Arber Hoxha. Cili është komenti? Arber Hoxhën për me na i marë neve, me na dëmtu neve, edhe ta shojmë qëfar të lejuam, se seftuam një, ku ishim? Do tjetër kush mu përgjegjë tu. Okej. Po se komentojtë? A dy që nuk i kanë ftu, unë besoj që është loje trajnerit, me i testu këta që i ka ftu, për ata e ka veç një vlesë. A mendon që kjo tre ishe do tjetë në Evropian? Unë e mendoj që njeni prej tyre do tjetë. Të tret nuk besoj që dhe. Njerë nga ta, do të dy dështojnë si pas jush, kush mendon që? Unë e mendoj që Muja mund tjetë. Këm dilemat e mija të Doku, me trajtimin që e bënë, ishte vendimtar me Polonin që noja nuk e kam ftu, kjo është vërtet për çdo kritikë edhe për mendimin tem e kanë tradhtu Doku. Okej, Llumnica? Për te emrave të përveçshëm, e konsideroj që kombëtarja e Shqipërisë po shë një rrezon pak më të gjon me ftumin e këtyre emra, e kështu veproj edhe me Hoxhën, me Arber Hoxhën, bën pjesë në planet afatgjate të tyre dhe sikur e ka një politikë të jashtëzakonshme ti bllokoj është termi rron. Ti absorboj për veti futbollist dhe më pas mbetet në digresion trajnerit se çka do t'i duan. Shkon evropian kjo trishe? Edhe unë mendoj që njëri do të shkon dhe potencialisht Muja mund të shkon let. E fati i Dakut do të varet edhe nga ftesat e brojës edhe futbollistëve sepse është konkurrencë e jashtëzakonshme, niveli ku luan është i jashtëzakonshëm, por mos harrojmë që Silvino në kompeticionin eliminator ka lënë jashtë Armando Brojën. Saktë. Dhe një trajner kur e lën një yll, një mega yll shqiptar jashtë listës, pse mos ta lën secilin nga ata? Okej. Dhe a din çka është më e rëndësishmja? Asnjë debat në Shqipëri nuk është për një emër përveçëm kush ftuos e kush. Po pra, se kombëtarja është analizmi dhe niveli që ka kalu kombëtarja dhe niveli neve si opinionist që gjykojmë nga studio. Ne paralajmërojmë edhe për veten edhe për ne në studio edhe për secilin edhe për opinion. E çon, faleminderit shumë. Kanë të kalu thua ata problemet tona që po, konsideroj që kanë kaluar në një fazë tjetër. Kanë kaluar në një fazë tjetër. Okej. Mirë, faleminderit shumë, Qendrim, suksese, faleminderit që ishe prezant. Faleminderit shumë.
Shkëputemi vetëm për pak çaste marketing, dhe rikthehemi me pjesën e dytë, do të flasim për boks, qëndroni me ne. Pse përdorim mobile cash? Vjen kodi e përdorim kartelës. Pa problem, ATM kryeni këto shërbime. Tep, bank për një bodë lëvizje. Qka shkon më mirë me një kafe turke se sa një paketim hurme? Hurme, që jashton shijen. Në të gjitha marketet e Kosovës, blej 500 gram kafe turke dhe me një paketim hurme gratis.
Miko, për ty. Si është fotografia? Nuk është veç... Një ngritje dore, a? Një ngritje dore, po ka shumë sakrifica, shumë punë, edhe për në me... Kom sakrifiku shumë për këtë fitore, kështu që për mu do më thonë shumë kë kualifikim për Paris 2024. Perfekt. Mariola, është kjo panorama më e bukur gjatë gjithë historisë juaj dhe rrugëtimi juaj deri këtu? Është vërtet, kjo është pabja më e mirë, emocioni më i madh që kemi pas në herë. Edhe medalja botërore dhe europiane kanë rëndësinë e vetë, por nuk krahasohet me këto fitore që i ka pas. U ka një turne shumë i fortë edhe u ka një gosh shumë e fortë. Donjeta 3 ditë rradhazi ka boksu. Edhe nuk është e lehtë 3 ditë rradhazi me boksu, sidomos në këtë kategori si 60, që është kategoria më e fortë në boks për femra. E sidomos kur kërkohet olimpiada. Jepet gjithçka ato më i fundit. Ashtu është, edhe ka pas një konkurrencë tatoshme. Asnjëherë në boks nuk ka ndodhur me pas ka shumë konkurrencë. Ne kanë qenë dikun 600 e diçka boksira që kanë ngarur për 48 kuota, më duket. Në kategorinë e Donjetës janë kanë rreth 50 boksierë. Një profil garës për shikuesit që nuk e dinë ose që po na shohin për momentin, ku ka qenë gara, me kënd është ndesh, si ka qenë mënyra e selektimit, shorti e gjitha këto. Një profil të garës që ta kuptojnë edhe shikuesit. Pashë gara ka qenë shumë e fortë, te Donjeta janë kanë diku rreth 50 boksierë. Disa boksierë janë kualifikuar në herën e parë, domethënë në kampionatin lojrat evropiane. Kurse këtu kanë ngarur nga gjithë bota. Nga gjithë bota kanë kërku kuota, kategoria Donjetës tash është më e vështira, se në gjitha kategorit kanë qenë 4 kuota, kurse të Donjeta kanë qenë 3. Dhe më thonë një luftë ma shumë. Donjeta ka pas fatin, herën e parë ka pas fatin me kalu një gjiro pa luftë, që s'ka ndodhë asë njëherë të Donjeta me kalu një gjiro pa luftë. Këtu e patrostin edhe kaloj një gjiro, edhe pse ka pas një përshtypje, më thonë ke që nuk kam e boksu me dotën 3, e di sigur, kam e shku një luftë pa gjiro, e kesh këtë vetbesimin, edhe kish bindje që ka me shku ashtu, edhe pse mandej pa 3 lufta rend, edhe gjdo më nxese për që shijet, shponijesh, a kina e dhimt, po e ka pas qatë entuziasme edhe forcen edhe bindjen që të i kërë johë kërë gjohë s'ka më dhimt, kërë kërë s'pë më dhem, jam shumë mirë, me nëzis për presë luftën tjetër. Për që u ka një luftë shumë e fort, po Donjeta u ka në si asë një herë ma herët. Unë Donjeta gjithmonë e kam ofër e di qysh me ndonë, qysh u shtronë edhe krejt, po asë një herë nuk u ka në qysh u ka në që thash. Pse? Qa e ndryshoj të para se të kalohen të Donjeta? Nuk e di që është entuziasmi edhe ai i noti që ka pos. Prej një fundit? Ka pos edhe një rast. Edhe një rast? Po nuk e ka përmena atë rast asë njëherë. Okej. Ka pos atë i notin që herën e parë nuk mujti me siguru për një luft edhe këtu e ka dhonë 100% që nësoj. Është kjo edhe fitorja jote një kosisht? Pa tjetër, se ka që një punë shumë e madhe, ju e keni përsilë do njëtën edhe mu gjatë tërkohës edhe dini sakrifica që e kemi kalu edhe sfida që e kemi pas gjatë ti rukëtimi, por ai momenti që përshfaqet të kanë momenti më i mirë dhe shkarkohesh plotësisht për atyve problemeve dhe gollet që i kena pasë. Fantastike. Donjetë, thellë me të vërtetë e besove që kjo është momenti jote dhe do të triumfosh? Tha dhe trajnera që këso ere kam qenë krejtësisht ndryshe prej korav tjera. Pse ke qenë ndryshe? Po kur jëmë shku nga tjera, në gjithë mune kam besimin që unë jam ma mira, nuk o matë mira sëmë, po këso ere për në me, në menën tem nuk ka posë matë mira. Jona, po i kuptoj që këso ere ju keni qenë ma mira, po pse gjithë kjo vetë besim në këtë moment? Pse nuk e patët më herët këtë vetë besim? Që ka ndodhi? Êshtë ndjenjë, është emocion, është fuqi që të vjenë? Sërvitja, po thonë që këso here jam një donje tjetër, edhe jam ka një donje tjetër. Unë pas kualifikimet e para që përmendi trajnerja në lojrat evropiane, unë kom premtu në media që unë kom më kualifiku në herën e parë, edhe kom pas për një me shumë kritika, qashtë kritika të mdoja, sa mund kanë dimu me qenë edhe ma e mirë tash në turneon kualifikus ku edhe jam kualifiku. Po, na kena posë edhe një përgaditje jashtë avendet. Njo, po i kemi posë disa kompet cilat i kena për cilës bëshku me trajnerën. Edhe kom posë mundësin që mi po nga ofër këndërshtoret e mija edhe mi analizu. Edhe me posë në mendin tonë një teknikë që kemi me përdurë gjatë këti turnejot, i cili ka ndiku pozitivisht. Tashtë, këmë thonë që një gjatë rukëtimi temë, një ndër, ja këmë njësë me realizu një ndër, mirë po ndëra jam nuk është realizu enda, kështë që mbetët medalja olimpike. Mirë, e përmendëm shumë sfida që e në kalu, duke e përmendë fillimin që e paragjyku, që jo krejtë shusë që të uajnë morë me kësi sporte,
ke pos probleme ndryshme, ndrimi i klubit, ka qenë refuzimi vizave, sala keqe, ku stërvit. Krejt shtuat kanë më mas fort, apo nuk kishe thonë që duhet një sportiste, me pos ka shumë probleme, edhe duhet me kalun kësi rrugë. Se ke mujtë me pos shumë a letë dhe ndoshta ke mujtë shumë a herët me mri normën. Po, dikush e kam pështit. Se ka nërë thotë bën mas fort, po ndoshta me kushte mas mira kishe fitu normën një olimpiadë më herë. Dikush e ka një sol më të mirë, dikush e ka një mbështetje më të madhe, dikush e ka një mbështetje financiare, dikush mbështetje morale, po kanëherë do të më përball me shpeshherë zu, domethënë, shumë shpesh realiteti social, ekonomik, gjitha këto infrastrukturor që është realiteti në Kosovë, do të thotë, ka rrezu shpesh, po kanë në kom. Unë e kom kuptu që sportistët do të më pranu me realitetin që i dalë për para, edhe unë e kom pranu që është qysh kom kalu në për rrugë me një solt keqe, që shë tha, jo shumë mirë, po sot nuk kom e folë për kushtet, sot kom e folë vëqë për suksesin tam edhe me shiju suksesin. Zakonisht thuhet që pa urzu disa herë nuk mundësh me arritë suksesi, a i ke përfundu të rëzuarat? Në mendin tam pu, petët qia tashem pares, po mendin tam, po besoj që tash është kuha jam edhe ku me shfrytzu në maksimum. Okej, Mariola, sa i përket gjitha përgatitjeve që duhet bërë, sa i përket normës olimpike, sigurisht do të flasim për këtë pjesë, po ka bërë histori Donjeta bashkë me ju, nëse nuk gaboj, as kush, as njerë, nga boksi Kosovar, qoftek, djemë të apo vajzat, me normë nuk është kualifiku. Jo, me sa di jo, si do mos pas... Du me pas kujdes, po me sa di edhe kam një rritë, me normë, me ftesë, në regullë, me ftesë, është diçka tjetër, jem të folë për me arritë normën. Nuk e di që dikush është kualifiku nga bosë, si që të djemë të përvojzat. Jo, deri tash jo, nuk po flasë për kohën e ishë gëslarë. Ja, po flasëm për pas pavarësimet, që t'jemi të qartë. Donjeta është e para, erë në kalume ka morë pjesë me ftesë, speciale pasi ju ka më huë e drejta për pjesë morë në disa kampionate botërore, ku ka mujtë me pasë rastin aty për me provu për më kualifiku, kurse unë e di sigur që Donjeta prej pas luftës është e vetëmja sportiste nga boksi që ka marrë kualifikimin me kuote. Qka pas? Qka tash? Tash, synimi është olimpiada, normal, medalja për në olimpiad. Donjeta është formë shumë të mirë. Normal që gjithmonë ka vend për përmirësime, ka vend për me ndryshu, teknikën. Qka duhet me ndryshu, Donjeta, që të bëhet perfekte? Varet qasja me kundështarët, gjithmonë duhet me analizu kundështarët. Qëta që kemi pas shumë shtirë se e kemi ditë kush u kualifiku, një numër shumë i vogël i boksireve në kategorinë e Donjetës që u kualifiku, kurse ato që nuk janë kualifiku ka që një numër shumë i madhë. Edhe gjitha ato do është me analizu edhe me shiku taktikën që kena me përdorë, se kua është kurt për teknikë me ndryshu e pa mundur. Disa gjona e kemi ndryshu, po me rëndësish me u kanë taktikat cilën kena me pas me përdorë me këto boksire. A ju duhen... Pra, tash e kemi pak ma të litë. Oke, a ju duhet në bështetje financiare për përgatitje për olimpiadë, a duhet me shkuja shtetit, a duhet me pos patika ma të mira, dorza ma të mira, qka na duhet që Donjeta më smilqu këtë rast, që Donjeta me fitu medalje për Kosovë? Të e tregoj tash në kompin që mi kam me Donjetën, dikun një muje gjysi mi kona për kompe. Edhe unë e kumë lujtë... O delë që kjo ka ndihë mu shumë, se tha i kumë po kundrështarë dhe kumë po s'ku mi analizu, dhe të është konë një hapi jashtë zakonëshëm. Hapi jashtë zakonëshëm, po ka qenë lodhe shumë e madhe, sepse në kamp gotë që do të ditë një ditë punë, nëse një ditë jo kej sparinje, edhe kjo është normal nga rkisë, për munges fizioterapistit, munges doktorit, në gjithmonë duhet me kërkun dim prej shtetev tjera, me kërku ndim prej doktorave nëse e ka në ilëndim ose në ingarkis. Kështu që unë e shpesh më duke... A e bojnë me qef doktorat e komptarave tjera? Po, normal. A e zëtojnë? E jopin... Oke, ndim. E jopin ndimën, por... Prej sa... Gjithmonë duke me pas një farë ndrojtje na, sepse jemi kundështar t'ynve. Sak. Edhe nesër në shtë nga bjen me boksu me kundështar t'atyve, kështu që jo gjithmonë besimi është 100%. A, oke, po të kom. Prej sa personave përbëhet grupi Donjetës, ku shudhëton me Donjetën? Shumicën e kohës veshon edhe Donjeta, nëse është edhe nëj selektor i meshkujve, ose shpesherë ndodhë që edhe selektori i femrave të mos jetë me neve, kështu që shumicën e kohës jam veshon edhe Donjeta. E përmendi fizioterapeut, që ndoshta shpesherë fizioterapeut. Edhe është shumë rëndësishme me pas edhe një doktor sportit me vete, sepse lëndimet janë shpeshta. Kështu që duhet me i menagju. Qështë ja bunin rraset kër lëndohet Donjeta?
Gjithmonë është kërkesa e kombëtarëve tjerë apo gjithmonë duhet me sidomos e kemi pas rastin në kampionatin evropian kur e meçin për medalje Donjeta e lëndoi xhurin edhe ka qenë në rundin e tretë ka boksu veç me një kom. Kështu u mundoi kemë majt veten kom që më fitu edhe çat rund. Ta kujtoj David Hayne, a? Kur ka pasur atë probleme në kom. Edhe ndihmën e kemi kërku prej një mjekut bullgar. Po të mësisht, ai Donjeta s'kish mujt me boksu edhe meshin tjetër. A ka ndodhë që ju refuzojnë do njerë këta mjek të komtareve tjera që thjesht? Do njerë hezitojnë, por e shojnë që jemi veç nga dyja dhe në është tamë një farë mënyra është kesh me thonë, po i dhimë se me edhe në ofrojnë dhimë. Oke, okay. Mirë, si cilë është plani? Si e ke fut në kornizë planin për Olimpiadë? Duhet në Kosovë, duhet jashtë dikon, qka i duhet kjo? Po më intereson shumë. Qka ju duhet ju? Po, Donjeta e ka mungesë sparingu në Kosovë, ja kuptohet. Tash e ka një pushim. Kjo i bie që detyrimisht do të më dalë jashtë shtetit. Patjetër. Okay. Edhe ku është alternativa? E kam pat më të mira zhvilluar në Gjermani, në Itali, e së fundi kanë filluar edhe në Budva, kështu që në këtë javë kemi pushim dhe për javës tjetër do të udhtojmë në Kroaci për përgatitje dhe për disa këshilla për forcë dhe për kondicion, që me zhvilluar edhe planin më afat gjatë deri në Olimpiadë. Pastaj do të ndjekim vetëm garat, vetëm kompet jashtë vendit, sidomos në Itali janë disa kompet që zhvillohen shumë të forta, ku marrin pjesë shumica kundërshtarëve të Donjetës, edhe kjo na jep një mundësi shumë të mirë për me krahasu kundërshtarët edhe me Donjetën, me zhvilluar një taktik me kundërshtarët që kemi pas në Olimpiadë, që është shumë e lehtë se kemi dikun 22 janë gjitha në kategorinë 60 kg, se thash më herët e kemi pas shumë vështirë se ka pas shumë. Tash për këtë turnej kualifikues, kusht edhe për Olimpiadë, janë më të fortat të gjithë botës, po Donjeta ka dëshmu që është njëna prej tyre, kështu që po shpresojmë që edhe për medalje në Olimpiadë. Okay. Donjeta, sa je e përgatitur për të luftu në Olimpiadë? Po, është ndoshta pak herët, e kuptojmë, po keni triumfu, edhe po besoj që kjo është shëndru në motiv shtesë, çka tjetër do t'ju motivon për të shku për para dhe për të arritë qëllimin e juaj? Po, për me arritë ëndrrën që kam unë medalje olimpike, është një rrugë shumë e vështirë, edhe lyp shumë sakrifica. Mirë po, thasha më herët që gjithë çka që ka varet për meje, unë ku me japë maksimumin tem që ku me japë deri tash. Po, ajo që zvaret për te, çka kishe kërku? Çka të kishe ndihmu ty? Po, në që fëse këshimi pas një përkroje matë madhe, dhe me thonë nga institucionet una, në ashtana kishë lecu ma shumë punën. Ju kanë kontaktu? Këshme arritë ma letë të këtë ku e kemi. Mirë po, thashë qështë do që tjetë puna, prapë... Ska që të nalë, a? Jo, s'ko më nalë. S'ko më nalë asë njerë dhe i se të arri ndërë ndëmë, kështë që... A ke fillu me po ndërë medaljen? Se e kemi po studio distrije krasni që më ka thonë sërgëm shumë me flejtë. E komendu vetën të ma vendosë medaljen olimpike, paka shumë kështu e ka përshu. A ke fillu me pasë ndra tila? Këtu e ki moti, po tash është do t'jesh aty? Po, unë edhe para kualifikime, unë e kum po medaljen, të me thonë nuk e komendu asë njerë kualifikimin, unë e komendu medaljen. Unë shumë shpesh para se me shku me flejtë, bile e kum thonë e trajnerës shumë shpesh, qysh mu i me menu me olimpiadën, halo pa kualifiku. Unë asë njerë nuk e komendu për shambull, qysh me marë kualifikimin, po gjithmonë, kur bi me flejt e menoj që, si që ka thonë e distria, menoj vetën me medalje, e menoj të flejt me të, shu, janë djenja që ka njëherë, janë shumë shtirë me a shpegu njerëzë, mirë po që sportist, po besoj ju vetë mund, po gjithë sportist i kemi këto parandjenja. A është kjo fotografia më rëndësishme në karrierë? A ka me pasë fotografi ma të rëndësishme në karierë? Të thonë kesh, deri ta në po... A u tute që s'më të pyrë, po ta më në punë? Po besoj që ka me pasë halo ma të rëndësishme, se unë jam veç 24 vjetë dhe jam... Nuk mi me thonë që jam kulmin e karierës tamë, unë vetë sa kom fillu, kështë që... Shola është kja ma e pak të në karierën tamë. Urojmë tjetë ashtu. Kësa e përket përgatitjes, zakonisht ka punot me këtë pjesë sigurisht mire trajnerja, po ka që e ngarkojnë deri me një mas atletin, bokserin në këtë rast. E ke mendu me shku pak ma let, fillimisht ma fështire, ma let kur të ofrohet olimpiada, cili është plani? Si e she, apo nuk është që ke me u kërësy në këtë aspekt? Nuk është që me... Se du të me pas pak kujdeset të lëndimet, është... Po, nuk është që me nëj me të lënë drejtën shumë në këtë aspekt, ma shumë i rëtë trajnera me këtë aspekt, nuk është që mojmi të regu në trajnerës kur me lëshu treningën, ose
kur me fillu me punu ma fort, unë i besoj plotësisht trajnerës tamë dhe qofse unë mendjen tamë menoj që një ditë përpara nuk do të më ushtru trajnera, më thotë do të më ushtru, nësa do e lodhë më konë, unë e di që ajo është të menu ma mirë se unë. Okay, perfect. Donjet, a i ke përfundu pushimet, a e ke një periud që ke me pushu? Unë nesër ku me fillu ushtrimet, ta dhe trajnera që njovën që vjen kemi me utu jashtë vendet, që nuk kam ku për pushim. Perfekt. Po, problem se Donjeta si ku më ofru pushim pak ma gjatë, po Donjeta si e ka krymiqin, të njësër me nga dollë me ushtru me njëherë. Që është pak e fështirë me ndollë Donjetën për me punu. Iqë mos e ndalë. Mirë, Donjeta të kemi pas shpesh në emision, kemi bërë shumë kronika, komentimet, gjitha këtu, krenuemi për këtë sukses tonin, lumti për vetën për këtë qasje, të rujmë shëndet edhe ardhshme medalje nga Parisi gjatë verës, që më thonë ma shumë. Inshallah, po shpresoj që... Po të rujmë shumë për këtë sukses, faleminderit shumë për prezencën. Faleminderit edhe nga ju. Trajnere, faleminderit shumë, ka që shumë po. Për ju. Faleminderit edhe shikuesve që qëndruan me ne, bashkë do të qihemi, të djelen tjetër. Natër e mirë.